a dëmtohen pjesë e motorit nëse i bojmë stage nish. Usin dhe ca të rinjë. Më falë. Videon e kalume e përmena dallimin mes Rich edhe Lean, që do më thonë me programu trash ose hall. Rich harxhon ma shumë karburant, ama nikosisht e ftof motorin ma mirë edhe i mbron pjesë. Lean harxhon ma pa karburant, ama nuk e ftof mirë motorin edhe i rrezikon pjesë. E programuesi i mirë e gjen mesin e artë, ku nuk e programon as Rich e as Lean, po ja afrohet ma shumë vlerës ideale. Që do me thonë në ne, ngritja e presionit të ajrit që shërben për djegje ma të pastër të karburantit, e që nikosisht kemi detonim ma efikas me ma shumë shtypje në piston, që rezulton me ma shumë qift rrotullimi. Në 2, bërzirja ajër karburant rregullohet ma saktë. Nuk është më aq trash si versioni serik, po ma efikas. Karburanti djeghet ma plotësisht, krijon presion ma të lartë edhe hub ma pak energji nga karburanti i padjegur. Në 3, ecë uja ndes shkëndin ma precis edhe momentin ma perfekt, ku rezulton prap si ngritje të qiftit rrotullues. Edhe në 4, heqja ose lëvizja e kufizimit presionit, qiftit rrotullues edhe valvulës mbytëse. Që të më thonë nuk i dëmton pjesë dhe as motorin, po kejt ky ndryshim funksionon mrena kufive të qëndrueshmërisë të pjesëve edhe të motorit. Për që ata o me rëndësi me kom programuesi edhe mapi i mirë, se sikur çdo motor që ka rezerva në performancë, kanë edhe pjesë e motorit rezerva edhe qëndrojnë pa problem. Ama jo me të pru me programim se tani për një me e prish, që ata ken dokumentin video në kalume që shkryshin me stage nish që të ndzije jo do të me ik partikel filteri, jo të prishin turbina, sene, kjo do të veç kur është mapi i keq ose kerën se ki pas edhe se ki në gjendjet mirë, për që ata shtrojnë pyetjen e radhës, a bën se cilin kerë me bo stage nish. Përgjigjen e gjenin video në radhës, deri atëherë qëndroni me ne dhe... Piace!